Serdhë të një video e re për game, për jo për gaming, po dona mi u tregu se çka kom unë mrena në telefon. Në faqen e parë kena Galaxy Store, e kemi galerin, që te fotot nuk po hi, se kom plot fotot ndryshme, kështu që e kena Play Store-ën, që na vyjë normal në gjitha sen vyjë kjo, kemi akontin ton, kemi Google, e kemi Google-in, Chrome-in, Gmail-in, Map-in, YouTube-in, Drive-in, Duo, se di shka është, edhe Photos. Kena këta në telefoni vetë që e ka të mesajëve, internet Samsung, edhe kamera, nuk po in kamerë. Kështu, ta këshimi në faqen tjetër. Në faqen tjetër kena clock, orën, kemi kalendarin, kemi Samsung Notes edhe kemi OneDrive. Njërë s'ka. Këtu në faqen e parë kemi Samsungit këto që ka janë, voice recorder, e-maila, My Files, internet Samsungi, radia, kalkulatori. Nuk është gjem kalkulator, është diçka tjetër, po nuk po du me hije. Është faqe ku mujna mi mshef senë, në qose do në dishka me mshef mus me t'u po, hinë qëtu edhe e mshef. Këtu kema pet që ato t'njejtat, veç e këtu e pas këmë edhe YouTube Studio. Kena OneDrive-in e kemi apet, kemi Play Store-ën, kemi Samsung Members, Galaxy Store, kemi fonin, mesajes, kamera, gallery, clock, kontakt, settings, kalendar, kalkulator, çka është kalkulator kështu normal, Samsung Notes, X-Recorder që jënë të bo rekord tash për momentin, e kem iTube-ën, që kena në iTube e kena plot muzika, që? Ok, që ku këthim të prap, e kemi ferro në sengaj, që pishin do muzika këto, po këto muzika i ka instalu një shok jemi, a i nga në këto shumë, më në singoj. Unë e ma shumë të kone ngoj është Elvana Gjota XG, DJ Gimo, ja XBardi X, Kastrën, Don Gjonin, Don Gjona jo Don, Ferën se ngoj Heqone, Blekin e ngoj, Blekin apet, Kidën e ngoj, Kida, Don Gjoni, Don Gjoni, Don Gjoni, edhe Loredana, Potrindimir Don Gjoni, Don Gjoni, Muziki Madam, Muziki Elvana Gjota Ska, Muzik, Fat Noisy, Bon Your Madam, Ferro nasun se nga shkesht ju thonë, pe i ka installu që i shok jenë. Ok, e pa në kena këtë iTube-n ku kena iTube-t që kena që patë muzika i patë, kena Viberin, që na dhvim kjo normal, Instagrami, TikTok-i, Snapchat-i, Facebook-i dhe Messenger-i. Instagrami nuk po du me bo promote, nuk po du me tregu që shë kam. TikTokin, në TikTok s'po i se ka shumë një, shumë video që qesin me muzikë, ka copyright YouTube-ja, nuk i pranon ashtu. E që shtot, kështu. Kena Happy Mode-in që i instaloj programet, lojnat edhe APK-purin ku i bëj update. Kej, Samsung Notes. Kena CapCut që i ndreqi videot e TikTokit. Që i qesë video në TikTok, nuk e qesë unë e vetën, po qesë kështu video hajgare që anë i ndrejë që me qëtë CapCut. Don't Touch My Phone djemë, që kjo është një aplikacion shumë i mirë, edhe ju shë instalon e ku shë ka Samsung, se në iPhone nuk e di që shë është. Në Samsung hini në Play Store aty dhe shkruni Don't Touch My Phone, ata që qëto në mërni edhe e bëni gati alarmin që ku shë ja u prejkë telefonin juve për shembol pa vetë, ju bën alarmi edhe e nini do me thonë kështë ka prek telefonin. E kena aplikacionin Hello që s'ken bo video as njerë me Hello edhe s'kena me bo. E kena Brave browserin, e kena një Google që jëmë të e përdor tash momentin është maj sigurt për YouTube edhe për YouTube është maj sigurt.
që kjo është diçka një program s'po du me fol për çka. Kena 8 ball pollin, është një loj që lujna, që e lujën e është biliardo. Eleanor's Surveys Place, edhe kjo është një loj horora dhe këto kena me lujtë shumë shpejt. Ok, Dima, ma mërmenja se ju ka pëlqy që ka kom në telefon. Mos arroni me bu like, share, comment, subscribe, shihim video në tjetër, tung tung. 1, 2, 3, 4.